أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريمة لا دريمة إتاكوين بتم الله عز وجل صلوات السلامة يدرق محمد عليه الصلاة والسلام باش أدم شير عزوت جل وعلا چون بيتا فامين نتي shok të ti sinqer besnik dhe mbijet ata të cilët e pasojnë deri ditën e gjykimit. Jemi në ligjëratën e radhës të ksikli ligjëratave pasyre për gjithshme rreth sureve të Kur'anit. Jemi në surën e 60 me radhë të radhitur në mushaf, surën El Mumtahina, që dhe thot ikhtibar apo ibtila në gjuhën arabe, sprovim dhe thot apo provim. Është për qëllim që disa nga sahabët dhe sahabiket u sprovuan në imanin e tyre. El Mumtahina, kanë thonë ulemaja, është për qëllim për rrëfimin e sahabikës, e cila është prej sahabikeve të para që u sprovu dhe u testu në imanin e saj. Andaj, kjo ka ndodhë gjithashtu dhe tek sprova e imanit të disa grave nga muhajgjiret, thotë të cilët kanë arë nga Mekeja në Medine. Kuptohet nuk ka qenë e letë që të largohen nga shtëpit, tokat të tyre dhe familjet të tyre, por e kam bërë atë dhe thotë vetëm për shkak imanit besimit. Gjithashtu, kjo sure ka disa emërtimet e tjera apropos Mumtahina, gjithashtu El Imtihan edhe El Mawadda. Imtihan është provim, dështa më vatë dhe, dhe thot është, dhe thot dashurim, e shfarë dashurim ndaj, dhe thot ndaj qoftë ndaj mikut, apo dhe lojnë rujtën ndaj armikut. Se për këtë fjales, dhe thot, sa Allah të zëvëgjel, në këtë suri, ajo ledhin e menu, la të të khidhu, adu e kum, eulia, të lëkun e ilihim, me vatë, bil me vatë dhe, oj që i këni besur, Allah në zëllë mos e mini, mos e mirni, dhe thotë armikun tuaj dhe armikun e Allahut Azza wa Jall, dhe thotë si mik që t'i shfaqin atyre dashuri, ka zbejt për sahabin e ndërun Hathib ibn Ebi Belta, radiallahu an, dhe këta e shënuar në Bukhari dhe muslimin e sahihun e tyre. Surja në fjallë është surë medinase dhe është radhitur si pas zbejtjes e surëve apo si pas radhitjes e zbejtjeve surëve e në të njita me radhë. Posë do në gjithsej 13 ajete. Nga ajeti par, dhe thot dhe tek ajeti 3, kuptimi ajeteve të kësej sure, Allahu Azza wa Jall ndalon që të shfaqim dashuri qoft haptazi apo fshehurazi për idhujtarët, dhe të regon edhe realitetin e tyre që ata din me bolajka, dhe thot din me shfaq dashuri a brendësin e tyre realisht kanë urrejtje për islami dhe muslimant. Nga jeti 4 dhe ka jeti 6, Allahu Azza wa Jall në ka thirë dhe në ka bërë thirje, në ka këshullu që të marmi mësim në davet, të marmi mësim në jetën e familje, të marmi mësim se si jetohet për jetëa Allahu Azza wa Jall nga jeta e Khalilur Rahman, e miku ta gjithë më shishmi të Allahu Azza wa Jall, ajo është Ibrahimi a.s. Se si ka bo sabër gjatë davetit, se shfarë sprova ka pas me familën e ti, si i ka te kalu këto gjera, dhe si ka jetu dhe thot për Allahun Azza wa Jall. Nga jeti 7 dhe të ka jeti 9, Allahu Azza wa Jall ne ka të regu dy dhe thot afërsi që njëra për tyre është e lejume e tjetër është e ndalume. Afërsia dhe dashuria e lejume është me mishtë të Allahu Azza wa Jall, mishtë të kësaj feje, nërse ndalum është me armisht të Allah dhe armisht të kësaj feje. Ajeti 10 dhe 11, Allahu Azza wa Jall të regone sprovimin e grave të muhajgjirve dhe provimin e tyre. Ajeti 12 të regone dhe besatimin që ja dhan gratë pejgamberit alayhisalatu wassalam. Ajeti 13 në të rejtë vreqen që të mos shoqërohemi me armisht të Allah Azza wa Jall, të mos shfaqim dashurinë dhe tyre. Se cila sura kemi thonë i ka qëllimet finale të saja, gjithashtu dhe surja El Mumtahina i ka qëllimet e saja. Qëllimi parë është
të reqe avreqes së muslimanëve që të mos i llogaritin miq i dhëtarët. Gjithashtu, qëllimi i dytë është sqarimi i akides apo besimit, që dhe thot duhet me kuptu një herë e përgjithmonë që ka miqësi që bëhet për hir të Allahut Azza wa Jall në të njëjtën kohë, ka armiqësi që bëhet për hir të Zotit Xhelle Uala, miqësi ndaj atyre që realizojnë tauhidin, ndërsa armiqësi dhe largësi ndaj atyre që bojnë shirk Allahun Azza wa Jall. Pra sure e cila sure ka zbrit në Medine dhe të regon dhe thot gjërat e cilat dhe thot kanë ndodhë në atë kohë. Se i përket urësisë së ardhjes së surës El Muntahine pas surës El Hashr, Allahu Azza wa Jall ka tregu në surën Hashr afërsin, miqësinë dhe dashurinë e muslimanëve ndërmjet vete. Dhe normalisht ka tregu, do thot edhe, do thot raportet që duhet me i pasme i thtarë të librit. Dërsa ka fillu surën El Muntahine, duke të regu që do thot nuk ka miqësi me do thot i dhujtarët. Surja El Hashr ka qitë në shesh do thot moralet e shturë dhe shturjet e i dhujtarëve, armiqtë të Allahut Azza wa Jall. Ndërsa do thot surja El Muntahine që ka ardhur pas surës El Hashr do thot në ka tërhek vreqen që nga ato cilësi që i thekë Allahu në surën El Hashr të idhujtarëve, armiqtëve të Allahut Azza wa Jall, kjo sure ka për të na tërhek vreqen që nga po ato cilësi duhet të largohemi njëherë për gjithmonë dhe të mos i kemi në personalitetin tonë. Se përket përshtatshmërisë së fillimit të surës dhe mbarimit të saj, surja ka filluar do thot me ndalim që të shoqërohemi dhe të shfaqim dashurinë ndaj idhujtarëve dhe ka përfunduar me një gjë të tillë. Veshuritë e kësaj sure, si çdo sure, do të kemi thonë edhe kjo sure ka veshuritë e saj, është përmend fjala dashuri, do të thotë tre herë në këtë sure që nuk është përmend në asnjë sure, në asnjë sure tjetër. Gjithashtu, llogaritet surja e fundit, e cila ka filluar me thirrje drejtuar, do të thotë muslimanëve, sipas asaj do të thotë radhitja që gjejmë në mushaf. Gjithashtu është sure që në të vetmën sure gjendet ajeti ku tregon edhe besatimin e grave që e kanë dhënë pejgamberit alayhi salatu wassalam. Allahu në këtë sure na ka treguar që do thotë ai është i gjithdijshëm, qoftë për gjërat që na i shfaqim, qoftë edhe për gjërat të cilat na i fshehim. Andaj çdo gjë din Zoti, asgjë nuk i ka tij subhanahu wa taala. Allahu na ka treguar që ka marrë koha që nuk ka me bo dobi as pasuria as e vladet nëse normalisht vdesni pa iman. Surja radhës dhe e fundit për këtë legjërat është surja Saf, thot surja dytë me radhë që po flasë mirë atë saj. Surja Saf është e 61-ta me radhë, me njerës një me njëherë pasurës El Muntahine, radhitet në Musaf. Është e 109 radhitur si pas radhitjes së zbritjeve të sure, të sureve, sure medinase dhe posedon gjithsej 14 ajete. Se përket arsyës së zbritje të kësaj sure, apo disa nga ajeteve të kësaj sure, transmetohen nga Abdullah ibn Selami, i cili thot, ulëm me disa nga shokët e pejgamberit alayhi salatu wa salam, edhe filluam me bo bisedë. Edhe njëri prej tyre tha, "Lau na'lamu ayya al-a'mal ahabbu ila Allah la'amalna." Sikur ta dimi se cilat janë veprat më të dashura të Allahut që na ti veprojmë ato. Fa anzal Allahu al-ayat. Allahu azza wa jall izbit ayatet prej ajetit parë dhe tek ajeti, u thot katër, "Fa qara'aha alaina Rasulullah sallam." Dhe dërguar Allahu kur zbritën këto ajete, na u drejton neve dhe na lexoi. Këtë transmetime e shënon Tirmidhiu në Sunenin e tij dhe transmetimi është sahih dhe është i sakt. Allahu ka shkruar këtë emër nga se Zoti Xhellahu Ala ka dashur me tregu se ushtarët nga radhët e muslimanëve janë rraditur aq bukur në kohën e betejës, sikurse
dhe thot me qenë ndërtesa, dhe thot pashkputura me njëja tjetërin. Qashtu që ishin radhit në saf, qashtu ishin radhit edhe në betejë, sikurse bloqe të lidhur me një tjetërin dhe dhe thot që mos me u shkoq apo mos me u shkoqit herët apo let. Është prej musabihat dhe thot surëve që filloj me yusabihu lillah. Dhe thot apo subbaha lillah. Pra jeti parë dhe të kajtë e katër Allahu Azza wa Jall në ka të regu që muslimani duhet me pas më përputhje ato shka flet dhe shka punon. Fjalla dhe vepra me shku paralel dhe mos me thonë diçka që nuk e fut në praktik. Nga jeti 50 e gajti 9, Allahu Azza wa Jall cek edhe që qëndrimin e idhëtarëve kashi nda vetët e pejgamberëve a.s. se qëfar qëndrime kam pas idhëtarët në përgjësi. Nga jeti 10 e gajti 14, Allahu Azza wa Jall tregon edhe tregtin dhe thot e cila nuk ka shtirje dhe nuk ka humbje, ajo është me vdek si shahid dëshmor duke mbrojt dhe duke ngrit fejnë e Zotit Gjellewala. Qëllimet kryesore të kësaj sure, Allahu Azza wa Jall i nxit muslimanët me këtë sure që të përkrahin këtë fe, të punojnë për këtë fe, edhe të ndihmojnë këtë fe të ecë për para. Është të vërtet Allahu nuk e kalon sukses në këtë fe në duar tona, por në ka sprunën, më ka sprunën, në ka sprunën e veqë, Zotit Gjellewala të sheh mundin tonë, lodhin tonë, të sheh sakrificën që në e bojmë kërë për këtë din. I dhe ashtu Allahu Azza wa Jall thret në këtë sure që muslimanët të raditin në saf t'i bashkojnë fjallet e tyre që fjallet e tyre tjetë një të lidhen për litarën Allah Azza wa Jall dhe të prosenetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kur vjen pyetje sidomos kohën e betejave dhe kohën kur vjen pyetje do thotë çështja e umetit. Se përket për shashmërisë e ardhjes e surës As-Saf pas surës El-Mumtahine, kanë thënë djetarë që surja El-Mumtahine ka mbaru duke të rekë vrejtjen që mos të shoqërohet me marmishtë Allah Azza wa Jall, dhe kjo sure do thotë ka fillu duke të regu se si shkoqitet njëri nga një shoqëri e tillë nëse i ka ndodhur dikujt që të shoqërohet dhe të dashurohet apo të dajë dikën gabimisht. Dhe kjo është duke e pasuru vetën dhe normalisht duke e njësu Allahun Azze Vajel për mes këti pasrimi. Sure El-Mumtahine ka fol për sprone zemrave, nërsa surja dhe thot As-Saf ka fillu duke i thirë këto zemra pas pasrimi që të mbushen me të uhid, me iman, dhe kjo bëhet duke i radhit safot e muslimanve në namaz edhe në jetën e përdishme. Se përket fillimit të surës Safë dhe mbarimit të saj, Allah ka fillu këtë sure duke folë për gjihadin, për rrugën e ti Gjelle Uala, duke thonë, inë Allah e hebu ledhine, ju katilune fi sabili. Allah i dhe nata të cilët, dhe thotë, mbytën dhe bëbin dëshmor, apo lëftojnë rrugën e Allah të zë, o gjelë dhe e ka përfundu këtë sure, po të gjahidune fi sabili le, bëja muali kumë fësikum. Ka të regu dhe thotë edhe format e luftës apo gjihadit, që të bëni gjihad dhe luftën rrugën Allah Azza wa Jall, dhe thot me pasurit tuaj dhe me vetët tuaja. Allah Azza wa Jall e ka fillu këtë sure duke të regu, dhe thot se Zoti Gjallahu Ala është ai i cili, dhe thot ju ndihmon juve, dhe fitore është me juve, mirë po kur ju flisni atë qka veproni, edhe nuk e bënit kundër tënë, dhe flisni të qka, realisht nuk e fusni në praktik. Dhe e ka përfundu këtë sure, dhe thot duke të regu që fe jedin e ledhine emenu ala aduhim. Allahu ka mindimu dhe thot ata që ka mbesu kondër armijgjve të tyre. Se përket veqërive të kësaj sure, është sure dhe thot në të cilin apo në të vetëme në sure, është cekën dhe thot përgëzimi që Isai a.s. e bon të këpopullë ti duke i përgëzu dhe thot që ka marrë një për nga mërë mas meje, ajo është Muhammedi a.s. Gjithashtu është përmend, dhe thot në këtë sure, një nga emrat e pejgamberit selam, Ahmed, që nuk është përmend në asnjë vend tjetër në Kur'an. Pra ka marrë, o më bëshirë në bjëresuli, jeti min badi smu Ahmed, dhe ju përgëzoj që ka marrë mas me një pejgamberit cilja ka emrin Ahmed. Veqëria të tretë, dhe thot është sure që mësë shumëti është sek, dhe thot fjala ansar, ndimtar, që nuk është sek ka shumë
në asnjë sure tjetër. Allahu Azza wa Jall na ka treguar që është shumtuar, është e ulët që njeriu ta fletë atë çka nuk e vepron. Dhe fetarisht njeriu është peng i fjalës vet. Andaj duhet të flet njeriu drejt dhe të vepron drejt, e jo vetëm të flet e të mos vepron, nga se kështu nuk është, do thotë nuk i ka hije muslimanit. Allahu ka treguar që Zoti ka më plotësuar këtë islam. Ka më plotësuar dritën e tij, edhe nëse një gjë e tillë e urrejn, do thotë i dhjetarët. Kjo fe ka më deportuar në çdo vend, në çdo shtëpi, dashën apo as dashën i dhjetarët. Wallahu mutimuri wal kawlu karil kafirun. Allahu ka më plotësuar fenë e tij, dritën e tij xhelala, edhe nëse një gjë e tillë e urrejn i dhjetarët. Allahu Azza wa Jall e ka, do thotë, e ka qu pejgamberin selam dhe pejgamberët e tjerë që mi tregu njerëzve se çfarë don Zoti i gjithësisë. Që njerëzit më i largu nga errësira e shirkut e idhutarisë drejt dritës së imanit, besimit dhe tauhidit. Mi largu njerëzit nga adhurimi i krijesave drejt adhurimit të krijuesit të vetëm xhelalualla. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall ka treguar që shpeshherë gjërat të cilat na duken neve jo të këndshme, janë më të mira për juve, për fen tuaj, sesa qëndrimin e përkulltuçe. Për shembull, ka bërë me dia dhe alikum khairu lakum in kuntum ta'lamun, për juve një gjë është më e mirë, sikurse tinë për atyre që e dini. Pra, lufta rrugën e Zotit kanë erosh më e mirë për juve sesa më nejt në përkulltuçe, në për dhomat e juaja të qet apo të do thotë të çetsuar apo të pushuar. Allah ka treguar që kush vepron kështu, Allah ka më afal gjunohat, ka më fund xhenet në të si rri dhe lumej, dhe ka me pas vendet e këndshme. Edhe kësaj ka thonë dhalikel fawzul adhim, kjo është fitoria më e madhe që ka mundësi, do thot me pasën, do thot dikush për muslimanëve. Edhe fundit që na thon kjo sure është, edhe pejgamberi i Allahut Azza wa Jall kanë pas nevojë për ansar, kanë pas nevojë për kras. Edhe pejgamberi sa i ka pas për krasit e tij, ka pas Abu Bekr, ka pas Omerin, Uthmanin, Aliun, Talhan, Saad ibn Waqasin, Talha ibn Ubaidillah, Abu Ubaida ibn Amr al-Jarrah, edhe sahabit e tjerë, të cilët i kanë nejt krah për krah pejgamberit selam, e kanë ndihmu materialisht, e kanë ndihmu fizikisht, me vetëm me qëllim që kjo fe të jetë e para dhe të jetë përpara. Kështu ka nevojë edhe thirrësit islam, do thotë që të cilët janë normalisht nuk krahasohen me pejgamberin e Allahut Azza wa Jall, dhe këta thirrës çysh kanë pas pejgamberin e Allahut ndihmtar, dhe thot edhe këta kanë nevojë për ndihmtar. Andaj përkrahë njërin që e don hajrin dhe përhap hajrin në mesin e njerëzve. Allahu na bëf Kur'anin të dashur në zemrat tona, na mësof të jetojmë me Kur'an edhe të veprojmë me te. Zoti i mëshirshëm, elhamdullahi rabbil alamin.